Mirë se vini në ABC e Pasdites, kënaqësi e madhe takohemi edhe sot. Ne do të jemi së bashku deri në orën 17. Ju e dini që ky program bën xhiron e rjetit gjithmonë në kanalin tonë në YouTube, në Instagram, në Facebook, aty ku na keni përkëdhelur me audiencën. Në fakt teksa po bisedoja me stafin tim, me gocat e stafit, çunat i kam lënë në regji, ndërkohë në kontenut flas gjithmonë me vajzat. E than, ne e dim lidhen e fortë që kanë shqiptarët me horoskopin edhe duhet të flasim pak për vitin 2021. E vendosim nga fundi, pastaj ati e thash, do meren të gjithë me horoskopin. Më mirë ta marrë që tani Jorgo Pullon, e ta marrë si mik të them dëgjoj Jorgo Ajde të unë, edhe pastaj i kemi nderuar të 12 shenjat të zodiakut. Ai është enkas në ABC e Pasdites sot, faleminderit shumë që je në program. Faleminderit juve, respekt. Si të kam e shëndet? Mirë shumë, kënaqësi. Familjarisht? Shumë mirë. Shumë mirë. Ndërkohë Jorgo Pulla do të qëndroj këtu për të bërë një parashikim për 12 shenjat. Më tha Ermal është e pamundur për 30 minuta, i thash edhe 3 orë të bëja me ty Jorgo, nuk do mbaronim kur, se dihet pasioni i ti. Ju dëgjoni me vëmendje, a do kemi në ndërhyrje me telefon për Jorgo? Jo, sepse duam të përqendrohemi tek parashikimi i vitit 2021. Pyetja e parë që i bëra Jorgos kur erdhi në program, i thash, "Më fal, po ç'është ai libër, gjithë ai volum?" I thash, "Mos më thuaj që ke bërë Luanin shenjën time." Kjo është ti vjen gjithmonë i armatosur. Po, është logjike sepse unë për mua është pasion shumë i madh. E imagjinoni, ai është një parashikim vjetor të shenjave, por në individ është mbi 100 faqe. Në individ? Në individ është 100 faqe. Pra ti mund të nxjerrësh vetëm për mua 16 gusht 88-ën, kaq shumë gjëra. Më shumë. Se është personale, kurse kjo është përgjithshmja. Do ta lexoj, imagjinoj, do nis ta lexoj sot dhe e mbaroj vitin tjetër parashikimin e Jorgos, sa shumë detaje ka, po janë parashikime personale, njerëzit janë fiksuar me parashikime personale. Ajo është harta astrologjike, personale, individuale. Harta astrologjike tek astrologu pikal. Kush nuk e di, Jorgo, më vjen keq. E nisim me shenjën e parë? Nëse para se të fillonim me shenjën, do të thosha disa data të mira. Përsa përket 2021-shit, sepse Covidi ka bërë punën e vetë, ka shtyrë mbrapa. Para se të shkojmë tek datat, që ti je shumë merakli, do më thuash pak në tërsi, si do ta kemi ne vitin shqiptar shumë të stresuar me ankth, disa kanë humbur jetën, politika na e ka bërë dhimbjen e kokës të madhe, ç'do të ndodhi me ne në 2021-shin? Atëherë unë do të them diçka që për ata që kuptojnë dhe nuk e kuptojnë. Për ata që kuptojnë, unë do të thosh janë me këmbë në tokë, duhet të kuptohemi këtu. Dhe din çfarë duan 2020-a me 2021-shin. Është shumë herë më mirë 2021-shi, se ka indikim shumë pozitiv në lidhje me çështjet e punës. Për ata që nuk e kuptojnë, dhe e lënë dal ku dalin, 2020-a, me 2021-shi, 2020 është lule, për balë 2021-shi. Sepse është nga 19 dhjetori, deri më 27-28 janar, është një kohë jo e përshtatshme për gjithçka. Duhet një kujdes i veçantë, po do kemi dhe në rang botëror, po, do dëgjojmë shumë. Sepse, kur kam thënë 14, ka qënë gati pra, në 2014, dhe në 2025, do shikojmë shumë gjëra që do dalin bisi përfaqe, por do kemi dhe shumë ndryshime, ndryshime madhore në rang global. Unë nuk, me në qëse jemi bërë gjithë gjithologë, edhe jemi bërë konspiracioni, që vlasin, gjëra shumë... Që rrethë dy dojë shmangim dhe s'kemi përna për kurte. Unë mërë me shkenë, nuk i futen fare këtë gjërave, dhe do them diçka, që do dëgjojmë gjëra që nuk i parë më parë, por kujdes do të bëjnë ata që nuk janë të sigur për diçka që është bërë para disa kove, ti mbyllin sa s'është vonë. Unë e di që ti i shkon gjërat me optimizëm, por ma thuaj vërtet do të jenë më dramatike se 2020-a? Është do shtrënguar, do shtrënguar. Do shtrënguar, por nëse jemi të kujdesshëm, të vëmendshëm, për atë që nisim, duhet ta bëtisim, është idealja, se do vim në origjinë. Natyra neve shkatrojmë, po ajo nuk të fal. Okej. Kështu që vazhdimësia, dhe në mars, maj, dhjetor, po? Do ndodhin fenomene që nuk e kemi parë për shumë shekujve. Por gjithsesi, na trembe pak, unë nuk është çështje trembe, këtu do jemi, këtu është video është atje, do ta shikojmë dhe aty janë dhe video që kemi thënë edhe më përpara. Për Shqipërinë specifikisht? Për Shqipërinë nuk do kemi asnjë problem, sepse jemi mësuar dhe njerëzimi ka evoluar, por tani është një kthese e madhe për njerëzimin. I diçka e re në njerëzim, në fushën, por do jemi, do dim çfarë duam. Okay. Sepse kemi lënë pasdore shumë gjëra dhe kemi mohuar gjëra që nuk dueshin. Le ta themi pra, 2021-shi do dim çfarë do duam, po, dhe të jemi te masë të kujdesshëm do të Jorgo. Kush e ka momentin, kush jo të mos ankohet pastaj për yjet, astrologjinë dhe parashikimet. Data që kishe me merat, mos u duan këto?
Jo, këtë përdeve lëmë këtu për momentin, sepse ka të bëjnë me gjërat planetare, do të them në një moment. Okej, kemi disa data të rëndësishme për vitin 2021. Po, unë kam zgjedhur disa data, me qëse për njerëzit që planifikojnë martesa, kontrata pune, mundësira, është në përgjithsi, të gjithë shenjat që përfitojnë. Po. Edhe për ata që duan të përfitojnë, ose dokumentacioni që kanë bërë me jashtë. Atëherë kemi në janar. Janar kemi datën 2, datën 3, datën 7, 9, 11, 16, 17, 24. Mm-hmm. Janë data perfekte dhe do ta shikoj edhe vetë sepse ecën aty nuk e pret. Okej. Okay. Në muaj, për muajin shkurt kemi datën 22. 22. Mund të ketë një kthesë shumë të madhe për ata që kanë probleme me anën e punës apo ligjin. Muajin mars kemi datën 7, 13, 17, 18, 24. Për muajin prill kemi 1, 2, 6, 7, 16, 17. Bajni shënim, bajni mend, ju do të shikoni emisionin YouTube janë datat më të favorshme për 2021. Dhe do ta shikojnë, sepse është kënaqësi sepse ne na ndjekin shumë dhe është ajo që është kënaqësia. Janë njerëzit ata që na bëjnë, nuk jemi ne kënaqësi shumë e madhe sepse tjetri të vlerëson. Shkojmë në prill? Në prill, në prill kemi datën 2, 6, 7, 16, 17, 22 dhe 22 që ka të bëjnë shumë me udhëtimet dhe për ata që kanë dokumentacione me jashtë për shembull, nuk është realizuar, do dalë një ligj mbajë mën këtë në rang botëror, që për njerëzit punëtor, për njerëzit që janë se do duket qartësia, do përfitojnë shumë. Se tani është mjegull dhe një qetësi përpara studisë. Këtë do ta shikojmë në 27 janar. Maj, muaj maj kemi datën 1, datën 5, 6, 11, 16. Muaj qershor ka datën 29. Mundoni për datën 29, mos i dini këto data se ka të bëjnë shumë. Për muajin korrik kemi 4, 10, 14, 18, 19, 28. Për muajin gusht kemi datën 2, 3, 11, 12, 13, 17, 27 dhe 30. Për muajin shtator, 1, 2, 15, 26. Kjo data 15-26 ka të bëjnë shumë me lidhjet, lidhje që bën në këto data, okay. Me firme me vulje popullore, nuk e them shpesh. Këtë e them, nuk ka ndarje. Për shtatorin, në kujdes. Nuk ka ndarje. Nuk ka ndarje. Është idealja. Dhe për muajin tetor kemi datën 26 dhe 31, muajin nëntor kemi 8, 12, 13. Për muajin dhjetor kemi 24, 19, 24. Mm-hmm. Janë disa data, janë kyçe për jetën, për punën, kontrata të rëndësishme ose heqja nga puna me pa të drejtë, do ta fitojnë dhe këtë po e them. Çështja që ka të bëjë me ligjin, do dalin mbi sipërfaqe gjëra që janë folur kaq shumë dhe ata që nuk i mbyllin sot do kenë shumë probleme me ligjin. Dhe kjo do ndodhi që do dëgjojmë lajme bombastike, kemi 19 dhjetor 27 janar. Hapni televizorin se nuk kemi kohë që të them arsyet e shumë gjëra të tjera që do ndodhin, por dhe në muajin mars që do të kemi ndryshime madhore dhe në muajin prill. Dhe muajin prill duhet të jemi shumë të kujdesshëm, shumë të vëmendshëm çfarë themi. Me siguri kam dëgjuar njerëz që të pyesin tek astrologu edhe në kontaktet e përditshme, pandemia dhe 2021-shi. Mund të themi diçka për këtë situatë që na gjurmëzoi të gjithëve? Shiko, do të themi diçka. Pandemia, astrologjia nuk një pandemi. Lesha çfarë flitet sepse vërtet planetet që kanë ndikuar Saturni, Jupiteri që është në ujor, po dhe Neptuni në krahun tjetër të mjekësisë, po çdo gjë ka ilaçin e vet. Nuk ka shansim këtë botë, në këtë botë njëherë, mm-hmm. Po flasë, në botën tjetër nuk e diun, por këtë botë, çdo gjë që del ka substancën e vetë që e shkatron. Dhe mundësit që do kemi dhe tjetër, gjëra tjera, do mësohemi me tërmetet, mm-hmm. Do mësohemi me Covidet, do mësohemi shumë gjëra. Njëri është shtatë breza, dhe rifillon për sëri. Tu bëhet një djegje madhe dhe del nga hiri pra, dhe diçka. Do ishte tepër në leximin astrologjik të themi yjet kanë thënë kështu për pandeminë se është e kot. Mos nuk ka lidhje me detajin, mos gatrojmë astrologjinë me pandeminë, me mjekësinë dhe shkencën, ishte shumë korrekt. Dashi për 2021-shin, dashi. Okej, okay, dashi. Dashi ka të bëjnë me 10-ishin e parë që ka të bëjnë shumë me ekonominë, por këto 2 muaj do të kenë kujdes, mos të nxitohen sepse nuk do të riskojnë. Kurse 10-ishi i dytë në lidhje me çështjet punës ka një shans shumë të madh, një ndryshim pune, dhe vazhdimësi në përgjithësi dashi ka një ndikim në ka rikthim nga e shkura në lidhjet shpirtërore, sepse i problem që ka ndodhur dikur. Kurse puna dhe ekonomia, unë do të thosha, as mbarohet në rastin konkret, por me qenë se ka një qështje ligjore, duhet të mbyllin, mund të mbyllin nga mesi i 2021-shit, është shumë mirë, sepse ka një ndikim shumë të madhë, dhe ka të bëjnë me dokumentacionin që ka të bëjnë me jashtë, sidomos ka të bëjnë Amerika, se Amerika është britësjap, mm-hmm. Dhe kanë gjëra që do të ndikojnë shumë, dhe do dalë ligje që, atëhet do të kuptën që ka të njërë këtë e abëtë se njëzi. Vyhen të këshë njëra adhës, që është demi. Për demin mund të flasim shumë se shenjat e tokës zakonisht, çfarë kanë si pikësynim? Pikësynim kanë punën e tyre, karrierën. Në lidhje me karrierën, dy ndikime shumë të forta që kanë, ata që janë punështetërorë në administrata, kanë një rritje në detyrë dhe kjo do t'i bëjë që të ndihen superior sepse nuk janë vlerësuar, kanë qenë në 2017-ën. Shenjat e demit kanë pas shumë probleme.
Kur ka ardhur puna e zgjidhjeve të çështjeve, ju kanë kërkuar ndjes. Okej, okay, krim ndjes është anë mirë sepse okej, okay, kërkon ndjes robi për I gabim që është bërë dikujt dhe në lidhje me çështje shpirtërore, lidhje që kanë bën rikthim nga e shkuara, dem akrep apo dem luan sidomos është një moment shumë I mirë, por duhet të pyesin mirë në mendjen e tyre, çfarë duhet bën se s'ka kthim pas. Në lidhje me çështjet e palidhurit ka një ndikim shumë të mirë te propozitiv për zgjidhje të disa çështjeve madhore që ka bën me pasurinë paluqme. Dhe kjo çfarë do të thotë? Do të thotë që e zgjidhim pikërisht tani në fund të shkurtit, fillimin e marsit, do fillojë një diçka shumë pozitive në çështje me ligjet kanë dhafin, sepse ligjet do jenë më të forta në 2021 dhe deri në 2025, do ketë bëj lidhje me mediat, gjithashtu media do kanë probleme, do kemi probleme me çështjet e internetit se do bëhet diçka tjetër do futet në lidhje me çështjet do shikojmë këtu do jemi nuk po ashtu ikim ne do dalë diçka e re dhe media shkruar kujdesi më I madh kam tek demi jam tek demi se demet janë me këmbë tokë dhe shkruajnë shumë janë me të vëmendshëm më ndihmon e pasere edhe Bruna me shenjën e demit në ekran për ta kuptuar njerëzit jemi në të demi kanë shumë kujdes çfarë shkruajnë sepse I zënë me faj gabimisht dhe kanë një të drejtë madhe Që nuk e gjen dot. Dimi se ishin do ta gjenë dhe do dalim se faqe gjëra që ana është tek shenja tjetër apo I kemi diçka të bëjë. Ekonomia dhe financa tek demi, pak të vëmendshëm janar, mars, maj. Pa kujdes mos u nxitoni. Shkojmë tek binjakët. Shkojmë. Binjakët janë në këtë periudhë pothuajse kanë filluar në 13 tetor deri në 27 dhjetor mbas Krishtlindjeve, 25, 26, 27, kanë qenë shumë kanë pasur probleme. Në lidhje me çështjet punës, lidhje me karrierën, tjetër punë kanë bërë, tjetër punë bëjnë, mirë po tani do vënë në zanatin e tyre. E kanë mundësinë ta realizojnë. Dhe kur mund bëhet kjo? Kjo mund bëhet, mund të kenë si vështirësi, mund të kenë domethënë në janar, në mars dhe në maj, mbas majit lëm zot rroj. Okay. Me firmën e vulta, them këtë, ka të bëjë shumë. Do të zgjidhen këto diskutimet pas majit, ë? Pas majit, po se e kanë një shans shumë mirë. Edhe muaj prill, muaj maj janë shumë të mirë për sa I përket shenjës së binjakëve. Shkojnë aty ku kanë dashur, ku e meritojnë. Në punën e tyre, në profilin e tyre. Po. Sepse bëjnë derë shumë edhe binjakët, bëjnë derë gjën që derë. Derë nuk ka lumaj që ka, ata e kanë. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, kanë pasur mjaft probleme, por jo për fajtyre. Por tani zgjidhet kjo çështje, zgjidhet në fillim të janarit dhe vazhdimësia është në ditën e të dashurëve 14 shkurti deri në 20 maj do kenë uljet e zbritjet e veta, të palidhurit kanë një shans shumë të madh, do kenë një shtesë familjare binjakët në lidhje me familjen, një kënaqësi shumë e madhe dhe do gëzojnë shumë ka një dokument, çështja pasaportë do jetë kjo për binjakët. Dhe binjakët 2021 do kenë lëvizje shumë të mëdha. Binjakët puna dhe ekonomia duke se janë pozitive, nuk kanë diçka për të shqetësuar. Lajmet mira për binjakët, për njerëzit që duan ndoshta të sjellin një fëmijë në jetë, Jorgo tha, do të kemi shtim në antar familje dhe jo vetëm, dashuri duket për binjakët, ecim. Gaforja. Për gaforet, në fakt, gaforet ju bën me vështirësi gjëra. Ose thonë njerëzit, çfarë shikon ai Jorgo? Ka atë mjetin e tij astrologjik që mban emrin Jorgo Pulla. Sepse mjet të tij na ai llogarit çdo gjë. Ndikimin e planet, po, edhe ndikimet që kanë bënë me Uranin kur ndodhet ose Jupiteri me Saturnin që është në ujor. Po çe koleksia jote se edhe nëse pyes tani do ta shohë njëra aty Jorgo, pastaj thotë Ermal Peçi prit se kam punën, jo. Më lër mua të bëj punën time. Dhe unë ashtu e bëj gjithmonë, nuk flas në ajër, nuk e kam këtë. E radhës shënja e radhës. E gaforja. Te gaforja. Për gaforet shikoj tani, çfarë ndodh me gaforet? Të tre ditë ishte gafores. Por gaforën do të ndalej pak nga një çështje problematike me ligjin që po bëjnë kanë po bëjnë 3 vjet. Është viti I tretë ky, 2020-s, por në fakt në 2014-ën e kanë fituar një çështje gjyqësore për shkakun dhe ajo e kanë ngelur mbas dorë pastaj në 2019-ën kanë rifilluar përsëri, por nuk e arritën atë qëllim që donin. Mirë, po tani 2020-a, mos u mërzisni sepse Covidi bëri punën e vet ose çështjet u shtyn, gjërat janë shtyr, por mos u shqetësoni sepse keni gjithkohën e mundur juve në datëlindjen tuaj, se ka indikim shumë të mirë tepër pozitiv gaforia, domethënë e ka nga data 24, 25 deri në datën 19 bini pas gjërave sepse do të zgjidhni çështjet madhore që keni pasur çështje shtetërore dhe një përfitim shumë të madh ekonomik, financiar lidhje me biznesin që do bëjnë. Pra të mos neglizhojnë, të shkojnë nga pas për të zgjidhur. Po për të zgjidhur gjëra sepse neglizhojnë shumë gaforet edhe dalin pastaj të nuk fitojnë. Bëjnë gjithë derdhin djersën dhe në tjetër e fitojnë të tjerët gjërat. Në lidhje me anën shpirtërore, mundësi dhe rëndësi të veçanta do të kenë lidhjet e largëta, bashkim familjar, sepse do zgjidhet shapi nga sheqeri, do zgjidhen shumë gjëra 2021-shi, prandaj është do shtrënguar dhe kush do ta kuptojë do jetë më këmb tok, sepse për shembull thore që un jam në Angli. Mm-hmm. Jam në Angli kam 50 pa dokumenta për shembull, marrim shembull, dhe jam aq I mërzitur sepse pse të rrim më në një kohë që mirë po dashje pa del një ligj
që disa gjëra që do futen në mikroskop dhe do arrihet, ai që është me këmbë tokë dhe punon me djersh, o do ta fitoj. Me pa jap me këto do të ka të bëjnë kjo 2021 që po vjen. Jorgo, po më thon në kufje, ne kemi numër telefoni që luajm, ti e di shumë mirë që nuk i ndajm lojrave në programet e mia televizive. Ai më tha Ermal, ishte për mua mbanim edhe një orë të tërë vetëm me telefonatat. Ju telefononi për tuajtur së bashku, por Amanda më fiksoni një personazh ndoshta që ma lejo vetëm me një telefonat apo ndërhyrjen që ka ndonjë periudhë apo kohë të sikletshme, ju lutem telefononi 067 20 11 303. Do më kërkoj 5500 euro për këtë që sapo i bëra Jorgos, por do t'ja jap sa e kam shok. Vetëm një zonjë apo zotëri që ka një siklet edhe do t'a di për 2021-in, Jorgos sapo thot tani publikisht do t'ja zgjidhim me një shpresë dhe besim, ëh. Pse jo, nuk kemi perëndia, nuk kemi zbritur perëndis, por në bazë të planeteve, në bazë të gjërave pse jo zgjidhen gjërat? Një telefonat më kushton 5500 euro, ta dini ç'po bën Jorgo Pulla. Shkojmë tek shenja e radhës. Dhe gafore në anën ekonomike financiare do kenë stabilizim në korrike tutje. Më përgjeva që theti që të këmbgulin. Po, është këmbgulja. Të këmbgulin të ndjekin shqetësimin që kanë. Po, sepse është e zgjithshme, është i vetmi vit 2021. Do shikojmë, shumë gjëra mund të qahen, por është më i miri në të çështje. Po për ata që nuk e kuptojnë, ose hamër se punë e madhe, 2020 lule për balë 2021. Të të kuptohemi. Jo, unë po të kuptoj që disa mesazhe ti po na i thua për vitin. Po të shikojmë do të jemi. Ja, po e bëjmë vitin 2021 sipas shenjave e radhës është. Luani. Zonja dhe zotrin, ulni dritat, ngrini muzikën lart, Ermal Peçi është Luani, i thash mos u ndikon nga unë, të dëgjojmë pak, ja, unë nuk e shoh fare, çfarë do ndodhi me Luanin? Atëre, flasim për Luanin, sidomos Luanët të lindurit, datës 25, 26, 27, 28. Ja, më përjashtoj, e shikon sa mirë bën me shoku, më përjashtoj fare, unë jam 16, më përjashtoj. 17 a thotë, tu të fterim, nuk thotë, s'kam qatë bëj. Më përjashtoj, e kuptoni që s'bënile, më vjen keqë olla. Po, ndikimi që ka Luani, Luani do, punë që do filloj tani punë të reja, në lidhe me kontrata, 70% të Luanve dalin fitimtarë, por nëse do një të bëni ndryshime, ose të lëvizni nga një qytet qytet tjetër, nga një shtet shtet tjetër. Lëvizjet do t'i bëni në fund të prillit, fillimi i majit. Është një kohë e përshtatshme për bërë lëvizjet e duhura. Nga lajmi që do të merrni, nëse keni marrë një lajm para një 2 javë, 14 ditëve, lidhni me biznes apo i dokument shoqëruesi do t'ju duhet për kontrata, për kështu gjërash, mos u mërzisni se nuk e keni marrë akoma përgjigjen, por do ta merrni se është pozitive. Okej. Lidhet me çështjet anësh shpirtërore. Juve nuk jeni nevrik. Vërtet Luani ka forcën e zonë, por Luani bëjmë si ne vrik, por Luani flet me sy, nuk flet me gojë. Por plus asaj e ka menduar çfarë do thotë dhe duhet të kuptosh në sy, po se kuptoje iku pastaj, nuk kapet më. Dhe një ndikim, shumë i mirë dhe mundësi që ka të bënë se shumë njerëz duhet ta kuptojnë tek Luanët, meqense jemi tek Luanët. Luanët janë të drejtë, por nuk e kuptuan të djerët, është shumë vështirë të dalin të gjejnë zgjidhje në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë. Me karrierën, sepse karrierën kanë bazën, e kanë të siguruar në 6 mujorin e dytë, sepse shumë jerët bëjnë kontrata të mëdha të shenjës e Luanit. Edhe këta që kanë biznese private, për këta që janë të punësuar, ose donë të punësohen, është shumë të donë të bi 50%. Është moment i artë për të realizuar gjërat. Jo 2023, 2021, është diçka interesant, sepse do zgjasim deri në 2023, shumë gjëra të tjera do të ndikojmë, do shikojmë ku do jemi, të jemi mirë, po sa të vinë vetë. Në lidhje me çështjet shpirtërore, një mundësi shumë e mirë me dash dhe me peshore që keni pasur probleme, i zgjidhni. Dash peshore. Po. Luani me dash, Luani me peshore. Po. Dhe çfarë ndodh është një trekëndësh perfekt për të zgjidhur. Mos dëgjoni çfarë thotë dynjaja, sepse ju prish ato që flasin më mbrapa. Mbrapa ngelen, ta dini këtë, se gjithë do flasin nga mbrapa, se janë të, edhe telefoni është, se do bjerë, pra të punë është telefoni aty, pra të punë është gjithçka që duhet të flasë të bëjnë. Pra ne mos dëgjoni dynjan, po instiktin tuaj. Ka të bëjnë shumë. Shkojmë tek shenja e radhës, ora 16:19 minuta, u bë lufta me telefonatat, do vendosim në fund sepse do respektojmë 12 shenjat. Shkojmë. Virgjëresha. Virgjëresha 2021 sipas Jorgo Pulla me firmën me vulp ose besove, shko te astrologo.pikal edhe e beson. Po, edhe do marr hartën astrologjie personal si ta abonohen ta marrin, se është me mbi 100 faqe, është elektronike. E po jo po thuaj po duash. Nuk ka, imagjinoni se sa flet janë, nuk. Jorgo, meqë ti fole pak edhe unë ndjej që ti ke nevojë për pak Derbi Plus, ka sjell Viva Derbi pjeshk edhe portokall, unë gjithmonë e konsumoj në programin tim. Jorgo e konsumoj para programit, shija originale portokallit e kajsis. Faleminderit Derbi Plus, unë
ti e ke mbushur, ma bëre me hile, mbushe gotën dhe plot. Se do flasëm pa nejë, mos e vëtë. A di ndërruar. Edhe shëndetet të plesim në 2021-in. Derbi plus faleminderit për shijen originale portokall kaq se mund ta pish, nuk është thjesht reklam se. Zura dhe vitë mbar. Të gjithë honore mund ta pim, patjetër që mund ta pim. Shkojmë tek shenja e radhës, kemi mbetur tek Virgjëresha. Për Virgjëreshat, meqense nuk janë një kanë shumë, jo shumë të kënaqur me punën që bëjnë dhe duan diçka plus. Unë i them Virgjëreshave, të gjithëve, që shikoni pak shëndetin, sepse kanë lënë pas dore. Po më thuash kush janë shenjat që kanë problem në këtë pikë për punën, sepse janë shumë janë manjak të punës dhe lënë gjithçka pas. Po. Kemi janë Virgjëreshat, ujorët dhe peshqit. Pra, është një alarm Virgjëresh, ujor, po, peshqit, kujdesuni për shëndetin. Okay. Kujdes, kujdes, kujdes. Sepse zakonisht Virgjëreshat maten shumë, bëjnë diçka. Dhe ja, kur mendojnë shumë për diçka që nuk e realizojnë në fund, sepse janë shumë gjëra në mëtru, nuk bëhen. Një e saktë, jo shumë e përlumë, pak e saktë. Duke pasur parasysh disa punë që keni tani lidhë me ekonominë, mos u shqetësoni sepse aska zbarohet në disa raste, por keni hapur një grop tani që duhet ta mbyllni, ka bërë sa gjëra që Virgjëresha në ekonominë, por kjo do të zgjidhet pikërisht që do ta zgjidhni një herë mirë, që mos mendoheni më. Ka një diçka në çështje ligjore, Virgjëresha, edhe do kujtoj ku ta dëgjoj në gjithë botën. Dhe biles në ata që kanë bërë dokumentat dhe janë prish dokumentet për diçka që nuk ka lidhje fare. Unë do themi diçka. Lumë të drejtët, që janë të drejtë dhe mirë ata që kanë bërë hile. Unë e them dhe e them hapur. Për vitin thua apo vetëm për Virgjëreshën? Për Virgjëresha 2021. Viti i të drejtëve dhe Virgjëreshës. Dhe ju them edhe një herë, për ata që kanë këto probleme. Se gjithë kemi probleme, pa ka shumë. Njerëzit mund kenë probleme, por duhet i zgjidhni tani. Deri në shkurt, pastaj do dëgjojmë që Bo, nuk them shumë, thën ore. Dhe shikoni këtu do jemi, kur të ndodhin do vi prap këtu. Mirë, jam shumë dakord. Dhe jo, unë vi se ashtu ndodhi diçka dhe kur e kujtuam pastaj që dhe në lidhje me çështjet ekonomike financiare mundësit janë të mëdha. Në lidhje me çështjet shpirtërore, juve që doni bëni bashkim familjar, jeni në kohë akoma. Mos ishte mbyllë video, do ishte perfekte të bëni telefonat ose të bëni diçka sepse hapin qiellin dhe dëgjojnë. Është koha më perfekte. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me udhëtimet, me udhëtimet do të realizojnë pikërisht në fund të marsit, mars, shtator, tetor, atëherë do shikoni se çfarë ka përndodhur dhe gjëra shumë pozitive për juve të shesë Virgjëreshës. Dhe ekonomia gjithashtu, por edhe mundësi të reja në lidhje me punën, por drejti kënaqësi 2021 sepse dhe ata që nuk janë pa punë për shembull ose të shumtit shqiptar tan, vëllezërit tan, njerëzit tan që janë që ndodhen në Kosovë, Maqedoni, ku diun, shqiptar me shtë madhe. Do ketë mundësi në lidhje me punësimet. Me punësimet dhe do shikojmë këtu do jemi, shumë njerëz e kanë thënë se unë kam thënë Zvicër e dytë, në? Dhe them këtë, a vazhdoj ta them, se do vinë një kohë, kemi kohën, do të flasim pas nesër, që nuk do kuptojnë vendin e tyre. Kemi 7 minuta kohë, Jorgo, kështu që për sa na ka mbetur shenjat e tjera? Ke, na ka mbetur sapo. Na ka mbetur sapo. Shkojmë tek peshorja, shpejt e shpejt ndoshta me pikjata 1 2 3. Okej, okay, pa kështu pe bëjmë. Po. Lidhje me peshorë. Peshorët kanë një ndikim shumë pozitiv në lidhje me çështjet e punës, lidhje me karrierën, në lidhje me një takim të rëndësishëm nga dy persona që do të ndihmojnë në 2021-shin. Mos u do humbisni një punë juve, por nuk do ta kuptoni se diçka tjetër bëhet, realizohet. Në anën shpirtërore pa kujdes juve që keni lidhje me gafore, mos u nxitoni. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me anën shpirtërore me lëvizjet, me ndryshimet, do t'i bëni në 6 muajin e dytë të këtij viti, sepse është diçka shumë pozitive. Shkojmë tek akrepët. Akrepët kanë synim, bazë, mjekësinë. Dhe në kohën e akrepit ka dalë mjekësia. Edhe flasim për vaksinën, flasim për çfarë, sepse kanë një ndikim në nëntor, që trejim se kuptuar. Edhe vaksinë tjetër që do të dalë tani prap, është diçka shumë e madhe, pozitive në rastin tjetër që do shikojmë, do hapim syt tek televizionit, shikojmë çfarë do ndodhi tani këtë muaj. Dhe kemi në janar. Kemi një ndikim shumë të madh në lidhje me çështjet punës dhe karrierës, marrë vendime të rëndësishme, në lidhje me disa çështje që kanë të bëjnë udhëtime, do keni shumë kujdes në lidhje me udhëtimet në muajin shkurt, sepse nuk realizoni gjë, ose do ndodhë diçka, ha. Okej. Okay. Çfarë ndodh në qiell është në tokë, ta dinë dhe këtë. Okay. Por ka diçka shumë pozitive në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punët aktuale dhe kontratat që do të bëni jashtë. Shigjetarët. Për shigjetarët aska smarohet në lidhje me çështjet ekonomike financiare, një mundësi shumë e mirë tani për të bërë shoqëri të re, për këta që janë në kërkim të diçka të tillë, për gjysmë tjetër të jetës, është e mundur tani në fund të dhjetorit dhe deri në shkurt stabilizime, nuk them të ditë dashurve ose kanë bënë ndikime të tjera, gjithë ditët e Zotit, gjithë vitit mira janë. Në lidhje me punën, karrierën, marrë vendime të rëndësishme, është momenti i duhur
për të vazhduar në mars, maj, dhjetor. Shkojmë tek Britsjapët, për Britsjapët, si ekonomistë shkëtyre që jeni juve, por juve jeni ekonomistë shkëtyre për dynjan, jo për vetën tuaj. Dhe keni kujdes tani se jeni në një vështërsi, por prap se prap, koha është punon për ju dhe keni mundësi. Kur do jeni mirë juve që të stabilizoni ekonomin, atëre kemi majin, shtatorin, dhjetorin dhe janarin. Janë muajt më perfekt, është idealja, sepse dhe ndikimi Saturnit që ka ikur nga Juve dhe Jupiteri, planetë fatit dhe zjerimit, kjo është New York, jo rastësisht që do ndodhin shumë gjëra, por është në të mirën dhe favor të Britsjave për anën ekonomike financiare dhe në anën shpirtërore, pse jo. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me një takim i rëndësisë së veçantë për bashkëtetës ose martesë, është e mundur të realizohet pikërisht tani deri në 15 janar. Vjojmë tek shenja e radhës, që është ujori. Më pëlqen shumë i thash, 7 minuta kohë kemi, është televizive vëlla, pap te ujori po mbarojmë. Shkojmë tek ujori. 40 vjet furgjim mos di të bëj bukë. Të lutem shumë, të lutem shumë, Ermal tha. Ujori. Ujorët. Për ujorët kanë dy gjëra kryesore. Vini pas punëve që keni në dorë tani. Mos lakmoni në punë të treta. Bëjni këto dhe do të dilni fitimtar. Nëse doni bëni një ndryshim ose shitje banese, bëjeni në fund të marsit dhe në fillim të majit, sepse do përfitoni. Dhe nëse do bëni çështë ka të bëjë me bankat, Komiteti Evropian që japin këto si quhen huadhënjet, kredit. E kredit buta okay. Po, që ka të bëjë se në lidhje me ujorët janë biznesmen të shkëlqyer. Dhe kanë mundësinë tani në 2021 të dalin. Në momentin e tyre më të ardhmë. Po është më i artë. Dhe në lidhje me çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me virgjëresh apo me binjak domos është një moment perfekt dhe dokumentacione. Kush do ketë dokumentacione për sa përket këtij viti? Po. Anglia, Amerika, Kanadaja, Gjermania. Gjermania janë, ka tjetër gjë se do dalë një ligj që do të e the që në nisit e emisionit një ligj që do të ndryshojë rrjedhën e jetës. Rang botërore, do shikojmë, pastaj atë do jemi. Shkojmë tek peshqit. E disa çështje do bëhen në Shqipërinë tonë. Do kërkoj njerëz punëtorë, jesh për këtu që do arrijën dy kontrata shumë të rëndësishme të dëgjojmë këtu në 2021. Për Shqipërinë, a? Për Shqipërinë tonë këtu. Edhe këtu do jemi, atëherë kusat po të realizohet. Okay. Tuke. Peshqit. Shkojmë tek peshqit. Po. Dalin peshqit të kuptojnë dhe njerëzit. Po, po, do dalin edhe peshqit grafikisht, jemi tek peshqit. Tek peshqit përsa përket peshqive. Jo, më fal. Jo, po thoni thoa se dëgjoj, ta shoj një herë peshqit se ja, e dha mesazhin për regjinë. Regjia është gjithmonë gati. Po, logjike. Peshqit. Përsa përket peshqive, për peshqit ajo që do vetë në duke është me shitderjet. Dhe për ata që janë me real estate, që merren me real estate për shitderje, për ata që merren me exchange. Si e azhërnuar me profesionet e fundit more Jorgo, se le që të shpëton, është 2021, dhe 2021 ka treshin, do të thotë ekonomi. Aca i Jorgo Pulla, çfarë. Dhe ka një vazhdimësi shumë të madhe, një mundësi shumë të mirë në zgjidhje të disa çështje konflikte pasuri paluqme, ka një mundësi shumë mirë tani në këtë periudhë me qenë se Neptuni. Neptuni ka të bëjnë shumë me doktoratura, me gjëra të larta, dhe peshqit kanë për të bërë emër. Tani, në ka diçka, nëse njihni nga afër, unë kam pasur shansin për shkak të jetës në televizion ta kem disa herë në ekrane të ndryshme, që Jorgo Pulla nuk ka qef, është i kërkosh rënditje, por ama, po e provoj ti them, a mundesh i dashur Jorgot, më thuash cila është shenja më e bekuar në tërsi për 2021-in, që i ka gjërat më në vi për 2021-in, vetëm një shenjë, ma thua? Unë mund të them, po do të them përse është. Do ma thuash pa titë, po, cilën kemi? Unë do të thosha, janë ujorët, okay. Janë ujorët, për vetëm në arsye, sepse kanë ndikim shumë pozitiv në lidhje me çështjet e punëve të tyre. Me 5 yje do të thosha. Okay. Me 5 yje ujori, puna do tjetë një super fat për ujorin dhe për 2021-in. Telefonata, po më thonë që ka pasur mbi 300 telefonata për një arkohor për 5 minuta që kemi thënë. Alo, përshëndetje. Telefonata që pati fatin të zgjidheshe, po flas me një zonjë, me një zonjush. Përshëndetje, me një zonjë nga Durrësi. Një zonjë nga Durrësi, je më me fat. Në këtë momente të ka zili gjithë Shqipëria se vetëm ti u futën në studio. E dashur, më thuaj pyetjen tënde për Jorgon. Unë dua për djalin, e ka datimin 18 maj 91, edhe dua një përgjigje për djalin. 18 është pa dokumenta, pa një kontratë pune, pa një diçka. 15 apo 18? Oto. 18 maj. 18 maj 1991. 91. Mbyll shpejt telefonin, a dëgjon nga televizori, po merr kohën e ti të bëj parashikimet sipas mjetit astrologjik. Jorgo Pulla është i yti. Atëherë. 18 maj është në dy ditët e fundit të shenjës së Demit. Çfarë thotë?
ndikimet që kanë të bëjnë në fushën në pozitive lidhje me çështjet punës, lidhje me familjen ose gjëra të kësaj natyre dhe një vazhdimsi që do ketë në fund të prillit, do duke ndryshime dhe në shtator. Ka shumë mundësira, por është pak nevrik. Merë që nga mami, në fakt, ka diçka që do të triumfojë drejta. Por mos u mërzisi sepse shtatori e tutje janë ndikime shumë pozitive. Kush janë këto më rejër malë gota që na ke sjedh nga jashtë shtetit? Njëra në fakt si pas Jorgos do të shkoj jashtë shtetit, po tha Ermal, për momentin duat të rinë në Shqipëri. Gjesi nuk do të lëvizi, jam e Gjesi Gjaninën dhe Ajolën. Të lutem e mala. Ma theme e tha si gjysma emisione, tha unë nuk darme në ekran. Ajola. Jo, Ajola. Këto janë vajzat StrinGirls, falinderit që jeni në program. Faleminderit. Unë kam ndjekur në distancë, po më kanë thënë nga distancë që jeni shumë të talentuara. A mund ta di pse jeni ju kaq të talentuara? I keni një përgjigje, një ego personale. Unë për shembull e them, unë jam më i mirë vëlla sepse 1 2 3 4. Pse jeti më e mira në fushën tënde? Po sepse jam Ajola. Ashtu dhe afta përgjigje, Jess. Sepse punojmë shumë. Kështu na bëri Zoti, kështu që u bët pishmani ju që jeni bërë bashk? Sa vite u bëtu që jeni bashk? I numërojmë pak tani? Nuk i numërojmë dot, se kemi shumë vite. Po thuaj se një jetë të tërë, ë? Një jetë të tërë. Deri nga klasa parë 6-7 vjeç dhe tani sigurt thuash jemi martuar me njëra tjetrën nga vite. Çfarë nuk i thoni ju njëra tjetrës? Ka diçka që nuk ja thoni? Jo. Jo. Ja thoni të gjitha, ë? Ja thoni të gjitha. Grindeni ka debate për numrin e radhës, ju në nëntor sollët në vallën e Kuksit, mos gaboj, ishte në YouTube shumë interesante. Aty debatoni ju me njëra tjetrën? Për shembull Xhezi u bë tema se serioze. Xhanina për shembull po thot, "Ku zura u me Ajolën që s'duhet ta them në ekran?" Por do t'i themi të gjitha. Në fakt, si është vendimarrja të trejave kur ju keni një projekt? Xhanina, një frymarrje e thellë për të thënë që e rëndësishme është që ne jemi në një mendje për të bërë një projekt. Okay. Se kush projekt do vi, kjo zakonisht shihet se nga frymëzimi i momentit, çfarë ne duhet të sjellim që të bëj pak bum, për shembull Vallja e Kuksit ishte diçka që ne donim që të godiste pak. Ishte ndryshe nga instrumentalet tona të tjera dhe donim që të ishim shumë ndryshe kësaj radhe. Diçka që të dëgjohet në klap, të kërcet. Ishte ndonjëherë për ju skeptike, ne me Vallën e Kuksit ka një skepticizëm për gjërat se si do të shkojnë, si do të priten ajo. Ju keni parashikim artistik, po thoni po pritet deri këtu mos është too much për ne. Ka sikletë në një vendimarrje artistike tuaj? Në përgjithësi jo, sepse ne na pëlqen të eksplorojmë shumë të gjitha llojet e muzikës, në të gjitha zhanrat, stili, gjithmonë bëjmë diçka një hap më shumë për Shqipërinë, për diçka ndryshe si grup që nuk është bërë më përpara. Gjesi? Sigurisht që kemi problemet tona, kemi ato zënka tona, po janë duke qenë se ne jemi shoqën rrath parë, normalisht është shoqëria në plan të parë, dhe pasaj puna, dhe duke qenë se kemi arritur konsensus prej kaq shumë vitesh, edhe konsensusin e punës do e kemi normalisht. Po si është ky diskutimi, edhe për shkak të influencës së komercit, të shijeve të publikut, ju bëni diçka e cila nuk është e zakonshme, pra jo të gjithë çohen në një mëngjes dhe duan të dëgjojnë ti kujtuaj me gjithë dashurinë tuaj, por ankohen artistët e vërtet që bëjnë muzikë të përditshme dhe jo më ju që jeni pak elitare. Baset personale do të shkonte mirë apo jo, streshe juaj si kanë qenë në fillim dhe tani jeni proud of, kanë një krenari që më mirë që jemi bashkë? Ne në fillim faktikisht e kemi nisur me muzikën klasike, me eventet të muzikës klasike. Më pas filluam duke përdorë performancat e violinës me violina instrumente elektrik. Dhe pikërisht këto dy vite kemi filluar të kemi krijimtarinë tonë. Dhe ky është një hap shumë i madh. Për sa i përket krijimtarisë, është që jemi shumë krenare dhe për gjithë rrugëtimin tonë dhe nuk është thjesht çështja e komercit. Ne mundohemi të jemi pak më afër botës sesa afër vetëm muzikës shqiptare dhe preferojmë që gjërat e mira bëhen na vashavash, themi. Xherin, ti thua një moment Ermal, Ajol, Jess, jo, këtë nuk do e luajmë. Ka disa gjëra që ju për shkak të shijes së publikut nuk i pranoni në bindjen tuaj? Në fakt ne më thuaj një rast për një gjë që nuk e qen dakord dhe e ke bër. Dhe Ana Sjeltas. Nuk kam qenë dakord dhe e kemi bërë. Do shta pak me muzikën jo populore, por jo populore, por pak balkanike, të cilët na është dashur për ta bërë.
për shkak të punëve dhe të njerëzve të cilët e përmendën. Në fund të ditës, goca ju edhe në këtë jetoni, pra letimi me këmbën tokë, mos flasim për realitete. Në fund të ditës gocat janë për mashallah, po të duhet të çojnë disa lekë në shtëpinë e tyre, kështu që është ta koti bjem nga Kina. Kështu që normalisht duhet të përshtatemi, ndërsa për pjesën e krimtarisë dhe për pjesën se ne çfarë luajmë edhe hedhim në YouTube, shumica është për kënaqësinë tonë dhe për ata pak njerëz ose më shumë jashtë që e pëlqejnë këtë gjë. Dhe kemi marrë shumë feedback dhe komentet. Gjes, bota është lënjëzuar nga pandemia, të gjithë ne kemi shqetësim, artistët të paktën në Shqipëri, më pak të për këdhelurit. Nuk u mbështeta financiarisht, por këtë ishte një diskutim më vete. Si ndikoi tek ty edhe tek ju pandemia, mungesa e skenës, mungesa e aktiviteteve, ndonjëherë për ju që vuajti shumë këtë pjesë, drejtëtarit tani që jemi on top, nuk mund të këndojmë e performojmë me instrumentat tonë? Sigurisht që ka qenë periudhë shumë e vështirë për të gjithë, edhe për ne artistët akoma më shumë. Na mungon dëshira çdo ditë, na mungon arsyeja për të bërë diçka. Ne nuk kemi mësuar të rrim, kemi qenë në shkollë, kemi punuar gjatë gjithë kohës, nuk kemi mësuar të rrim kaq shumë pasive. Dhe ndoshta kjo ka qenë dhe ka qenë edhe kjo arsye pse ne nxorrëm dy këngë të tjera, sepse donim të bënim diçka nga vetja, donim të nxjerrnim diçka tjetër. Është pak stresuese si kohë, si periudhë për ju artistët? Është stresuese sepse përveç anës normalisht dhe ekonomike, duke u qenë që u mbyllën të gjitha dhe nuk patëm aktivitete. Ideja është që ne kënaqemi në skenë, është ajo pjesa që ne na mbush, edhe duke qenë që nuk e marrim atë kënaqësi, normalisht që vazhdon fillon stresi, që duam, me zor presim që të hapet, që dalim aty te skena dhe fillojmë të çmendemi. Ju të treja ndani jetën tuaj mes pasionit dhe punës, të treja e keni primare si profesion? Pa. Pra, le ta them simbolikisht, edhe realisht ju të treja jetoni me këtë punë? Pa. Apo keni profesion të dytë apo të tretë të shtatë? Jeni vetëm me këtë? Jemi momentalisht vetëm me këtë. Vetëm me këtë. O goca, po ç'bëni kështu, duhet bëni ndonjë punë tjetër? Si ju thon prindrit, po ngelem atë violinën, më thoni ndonjë debat tipik të mamave e babave shqiptar që i kemi xhanda i don fort, por që thon, po ngel atë vëlla duke marrë me harte me. Më thuaj pak shërë, më të fundit. Për shëmbu, Gjanina. Më të bëjnë në shkollë të dytë, pasi mbarove masterin, se këto tre vite çfarë ke bërë, për shëmbu. Edhe Gjanina, është të lutem, edhe një herë të lutem, çfarë më the? Po, një shkollë të dytë. Në fakt, jo, unë kam pasur gëgja mbështetje nga prindrit e mi dhe ku kam dashur. Po, dhe Gjanina tani mos e fuaj tani. A vash në erti? Tani të lutem shumë vjen keq. Se janë prindrit e mi ata. Po flasi për mantime, tha, të lutem. Por... Jo, prindrit e mi janë kështu, më mirë bëj një gjë në profesionin tënd, prit. Se sa të bësh diçka tjetër. Ajo, ja vlen bara që ranë në Shqipëri të merresh me instrumentat? Ja vlen, sepse çdo gjë do kohë në vetë. Ku ka punë në Shqipëri? Po s'ka, po ky viti për ne për shkak ka qenë mi gjërave të tjera dhe në momentin që ne do kishim diçka tjetër të angazhuar të treja, nuk do kishim kohë për të shkruar, nuk do kishim kohë për të mbledhur për prova. Dhe shumë gjëra të përqejnë që një anë të keqe i gjenë 10 të mira, Ajola. Gjithmonë duhet jemi pozitiv. Ua, e shë të sëllit tu, në i ketë tua të ngjyrë në syve. A, shë të Ermal, nuk e mire të neve ta të duta shumë. Në pyte që unë kam konkurenca ju përqenë, unë kam pa në Tiran, ka kolegët e tira tuaj që në mos grupe marri në gëzime familjare, si është kjo shtimi konkurencës, një lajmi mira apo bobo një klient më pak? Në fakt ti Gjanina ti më e sinqerta, që lot tani merë amën, bushe violinën, lëre vëlla tani. Viol. Violën, të lutem se i bëj lëmsh. Ndje kisha një piano i thoja organo, un jam një dramë me këto elemente. Konkurenca të bën mirë. Kushdo që ka konkurent, fillon dhe shef më të mirën të vetja vetë dhe do të zbulosh sa më shumë. Po. Po mos kishim konkurent, realisht nuk e dim në qofë se do arrinim deri këtu, në qofë se do vazhdonim të kryonim dhe të bënim diçka. Financiarisht është reguluar tregu juaj, njërzit tani e kanë kuptuar që qofë edhe një ndiklindje personale, fakti që ju marrin ju është një investim për ju dhe do të duhet ju paguajnë mirë, nuk kam nga të telefonatat, a mand keqen a dhe bëhe për mua? Jo, sigurisht që ka telefonatat. Ka, ko ma gjes? Normal. Ka dhe nga ta që duan. A ta bëju të klasën e mituaj dhe gjo, të treshi jam, për 2021, kur të regulohet, mos i bire njëri telefonit, Gjesit një, ajo lës 2 dhe Gjeninës 3, pa një 4500 euro, apo këtu negociojmë? Nuk i themi të shmirë, da. Negociojmë. Pra, Gjesit vazhdoj njërzit e ende një dhe si një kërkesë. Ka, po ka dhe njërës të cilët nuk e shprejnë si shqetësima, po janë bjën dakord. Një repertor në këto gëzime, sa i gjatë si minutash mund tjetë ka ju, apo varet nga kërkesat? Ne kemi të dy lojet e gjërave dhe pjesën klasike, cila që zjatë një orë, dhe pjesën e performansës që për ne është idealja e minutashit 20 minuta. 20 minuta, oke, do më thoni...
fesa më të çuditshme, nuk e themi emrin Kadriut dhe Ismetes si keni qenë, por fesa më të çuditshme, i keni rën violës, keni marr lekët, po that po ne çdo që donim këtu. Xhanina ti ma thua këtë. Po të dua shfikë drita dhe ky emision mbaron këtu. Po të doj ma thotë Xhesi, ajo Ola s'ka shanse. E di pse nuk ka shanse, se më ka dhënë si quhet ajo gjëja? Harkun. Një vit la ka mbaruar Dezu i thmi Ermal Peçi dhe s'ma ke qenë akoma. Dhe unë pranoj publikisht të kërkoj ndjes, por ti ma thua tani. Një gjë e çuditshme. Ose për shembull më ka bllë në Apolon, moj, ndonjë kërkesë kështu që këto seriozisht. Këto janë të përhershme, zakonisht në koktejl, për shembull të vinë dhe të thonë atë këngën. Cilën pra? Atë këngën që fillon me t t t t. Vendojnë. Gjës në një kërkesë kështu strano. Ajde lu që qeku ja ka kërkuar kështu me vjol. Që qeku si mund t'ishtë me vjol. Në fakt atë e kemi luar. E keni luar të? Atër qohë Ermal Peçi se sa po na bërë një auto reklam. Bravo goca! Që qeku me vjol është shumë e bukur. Në fakt... Pra një që duhet të ishim pram publiku. Jam shumë d'akord. Ajola, kjo mikrofon i otë në nëziu jetën. Në nëziu jetën. Gjitë më lartë, edhe pak më lartë, edhe pak. Stop! Aty mbaje. Tani Xhanina, me që ishte kryefjala e bisedës, por Xhesi dhe Ajola janë pashtu një dashuri më vete, do të ndimoj pak me një spostim vap 360 gradë të koltukut, janë këto detajet fizike, kimike që ju nuk i shikoni, goca mund të qojni me vjollot, mund të riu në ekran edhe tek treshi. A, Xhanina, ja tani, Gert, Zela, mund të jemi e pak të treshi bashk, mëzonja dhe zotrinë, unë duat ju falendroj që qëndruat edhe sot në këtë program ku astrologia na mori mend, e viti me sa duket do të ketë asa e mirë që është, ajo vazhdon, meret me koltukun e vla. Viti 2021 e shoqë të jetë shumë i mbarë për mua, ky staf nuk vlen, unë do të marrë gocat, janë një dashuri me vete. Kanë një surpriz për mua, në fakt unë thash 4500 euro, nuk e dip se po i përmend lekët, por Ajola, Xhanina dhe Xhesi, të treja bashkë, imaginojeni pak, 15000 euro, unë deri në fund të këtij emisioni do marr kredi e borxhe gjithandej. Këndojnë, interpretojnë me viola, Feliz Navidad, po all I want... Violina. Me violina, po all I want for Christmas is you. Këtë, unë i falenderoj shumë edhe ju prift e mbara për 2021-in. Edhe jeni artiste, duart rokitet e mia do t'i keni gjithmonë. Xhanina, u bë tani serioze e Martha më lërë të luaj dhe ne shijojmë all I want for Christmas is you! You! Shihemi nesër!
Faleminderit Goca, faleminderit, shihemi nesër. Faleminderit. Mirupafshim.